Ju falenderit, zotë kryetar, nderuara zonja deputetet, nderuar zotrin deputet. Sot ky parlament do duhet që të ishte i mbledhur të gjithë bashk me një qëndrim unik dhe një çështje themelore për trajtuar sot. Çështjen e shqiptarëve të Maqedonisë. Presidenti Gjorge Ivanov sot ka nënshkruar zyrtarisht fundin e Republikës Maqedonisë. Këtij shteti sajuar në të vërtetë në zyra burokratësh dhe që është e vështirë ta quash edhe eksperiment, sepse është një eksperiment i konceptuar keq dhe i realizuar edhe më keq. Sot paradoksalisht, presidenti albanofob refuzoi qeverinë Zaev. Vetëm sepse kjo platformë qeverisë shpallte gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare. Ky ishte një kusht i parashikuar që ishte në kryet herës nga marrëveshja e orit dhe nuk u respektua kurrë. Të nderuar kolegë, ne kemi qenë së bashku në këtë sallë, kur unë kam kërkuar ndërhyrjen urgjente të shtetit shqiptar për të siguruar të drejtat e shqiptarëve të Maqedonisë. Të drejtat e shqiptarëve të asaj krahine, që sot nga kjo sallë po e quaj me emrin e saj të vërtet, Ilirida. Përpara disa muajsh pam që në mes të ditës, ditën e diel, shteti Maqedonas shtiu kundër shtetasve të tij. Ai bombardoi. Vrau robrit dhe nuk dha asnjë shpjegim pran asnjë institucioni ndërkombëtar për qëndrimin e mbajtur. Shqiptarët e Iliridës kanë nduruar masakra, kanë nduruar vrasje, kanë nduruar djegje shtëpish, bombardime nga shteti eksperimental që do duhej teorikisht të mbronte. Ata e kanë bërë këtë duke kërkuar bashkëjetesën sigurisht, sepse kanë zgjedhur që të jetojnë edhe me të ndryshmin e tyre. Por në vend të këtij qëndrimi, më shumë se njerëzor, sot kanë marrë shuplakën e presidentit tyre, Ivanovit, që shpalli armisin me 800.000 shqiptar të Iliridës. Sot ata kanë vetëm dy rrugë për të ndjekur. Ose presidenti Ivanov jep dorheqen si ekstremisti dhunshëm dhe për qëndrim antikushtetues e shovinist, ose forcat politike të shqiptarve do duhet të mblidhen të gjitha bashkë dhe të shpallin më vetësin e Iliridës. Shqiptarët atje janë sot të lënë në varfri, janë sot të lënë në ignorancë dhe mundohen të trajtohen si ekstremist islamik. Kësaj fytyre të keqe, ne sot duhet të kundërvëm drejtësin, solidaritetin, bashkimin, qytetarin në një kaos të vetme. Kjo që unë sot po ju them në Parlamentin e Shqipërisë nuk është thirrje nacionaliste. Kjo është një kërkesë e kushtetutës sonë që të interesohemi për të drejtat e bashkombasve tan, kudo ku ata jetojnë. Dhe nëse i kanë lënë të jetojnë në një shtet që nuk e konsideron, që nuk i trajton si qytetar dinjitos, atëherë ata nuk mund të lihen vetëm në fatin e tyre tragjik. Republika e Shqipërisë dhe Republika e Kosovës do duhet të kërkojnë urgjentisht mbledhjen e përbashkët të tryezës së forcave politike dhe të ndihmojnë vëllezërit e tyre që sot ndodhen në goditjen më të ashpër që ka ardhur nga kreu i shtetit laboratorik, të krijuar në kancelaritë e botës dhe që sot ka humbur çdo domethënie. Pikërisht, për këtë arsye sot do duhet të veprojmë kombëtarisht. Ne shkelim kushtetutën tonë nëse i lëmë vetëm shqiptarët e Iliridës. Do jemi dyfish të dënuar nëse nuk përgjigjemi në mënyrë të menjëhershme dhe po më aq forcë sa aktet diskriminuese dhe fyse të një presidenti që vret shtetin e vet. Gjorgje Ivanov duhet të shpallet person non grata në gjithë hapësirën shqiptare. Shteti shqiptar dhe ai i Kosovës duhet të bashkërendojnë veprimet për të ndihmuar mbajtjen e referendumit nga shqiptarët për të shpallur më vetësinë e tyre nëse ata e dëshirojnë këtë. Ne jemi një komp. Askush nuk na e fal më që të lëshojmë territore për të mbajtur pushtete. PDU-ja i bën sot thirrje të gjithë forcave politike që të bashkohemi në një qëndrim të vetëm, pro shqiptarëve të Iliridës dhe vendimeve që ata do marrin. Faleminderit.